Ka shumë mundësi që Barack Obama të argëtohet dhe të busqesh për balë gafave të vazhdueshme dhe deklaratave kontroverse të kandidatve republikan. Së so fund mi radhës të gjatë të gafave e shtuar edhe Newt Gingrich për palestinezet, dërsa protagonistë është bërë edhe Rick Perry, ish kretari dhomës të deputetve tashmë favorit në garen për të përzjedur si sfidanti Obamas, ka deklaruar në një intervjist për një televizion izraelit se palestinezet janë një popull i shpikur. Duhet të kujtojmë se Palestina nuk existon si shtetë por ishte një piesë e perandoris osmane. Për disa rësue politike kemi mështetur Izraeli në luftën e ti, edhe pse i gjitha kjo është tragike, ka theksuar Gingrich. Endërsa favoriti në gare Republikanë shkakton një polemik me deklaratat e ti për palesinezet, kujtesa e rikperit vazhdon të bëjë sërish numra. Guvernatori Texasit që vazhdon të shpresoj në emërimi Republikan, ka deklaruar se antaret e gjukatas lartë amerikane janë 8, ndërsa në realitet ata janë 9.